Por grupi shqiptar fatkeqësisht duke mos po nga që po binte shumë shi, nuk mund të shkojmë në koncerte, do ktheheshim në hotel i cili ishte rreth 10 minuta nga vendi ku kishte ndodhur Pride-i. Sur deri këto momente, nga që u avdetova që mëngjes ka pasur 83 persona janë arrestuar deri më tani në Serbi, për shkak të dhunës që u shoqëruar aty, janë të gjithë huligan dhe protestues kishës. Ja, për këto Këto pamje janë kisha pamjet e fjalën. paradites. Okej. Në një nga këto ngjarje janë arrestuar dhe dy prift, priftërinj, të cilët kanë Vërtet? goditur gazetar me shishe kokës.